Mi se vini në program për të folur e për diskutuar për këtë çështje e cila në fakt dominon temi debatin publik prej më shumë se 24 orësh. Kam Brisida Gjikoni, juriste dhe komentatorin mbrëmë Brisida. Mbrëmë. Me mua është Frok Çupi, mbrëmë Frok. Mbrëmë. Faleminderit për punësi. Në kohë të lidhet drejt për drejt nga Italia kam Alban Dacin, i cili është antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike Zyrtare si përfaqësues i emigracionit. Alban, mbrëmë. Faleminderit që më mua kënaqësi që të kem program. Për e të parë sonë, të të vjetë punë. Ok, patëm një problem audio. Gjithsesi, para se të nisim diskutimin, le të shohim çfarë ka ndodhur sot. Sot, kanë vazhduar krisjet, jo tek majoranca e cila kuptohet edhe nëse ka temi mosdakordësi preferon të heshtë dhe tri pas kryeministit, por tek bashkimi, tek amalgama pragmatiste poshtë balkonit Sali Berishës. Një ditë më herët ishin dy deputet, një nga prurit e reja Nalbati dhe një temi gardës vjetër, Tritan Shehu, besnik i Sali Berishës, cilës gati u përleshën dhe ofenduan edhe fizikisht, sepse Tritan Shehu kërkoj logari përse nuk ishte përfshirë në marveshe lirimi i Sali Berishës. Sot Ervin Saliani, i cili përbalet të premte me një gjyq nga i cili nuk është mangdot për shkak se kërkesat e kolegëve dhe miqve të tij për ta përfshirë në amnistinë penale dështuan, ka dal hapur kundër gazvend bardit e ka quajtur një pazar ku i humbur është temi Bunioni i ri i opozitës për shkak se në rastin më të mirë siç tha ai, marrveshja po bëhet për komisione hetimore sipas ligjit të miratuar nga majoranca e Edi Ramës. Ndjekim gazetarin ton Erneta Shevroja. Konferenca e kryetarëve që do i vendoste vulën dakordësisë së arritur mes PS-s dhe Bardhit nuk u mblodh këtë të mërkur. Gazmend Bardhi u kujdes në dhënien e arsyes të mos linte të nënkuptohej se ai dhe Partia Socialiste nuk po gjenin dakordësi për objektin e dy komisioneve hetimore dhe strukturës që do të ngrihet për ligjin elektoral. Është duke u punuar edhe në këto momente që flasim për të finalizuar këtë dakordësi. Ne i qëndrojmë dakordësisë në parim që kemi dhënë në mbledhjen e konferencës së kryetarëve dhe jemi që ajo dakordi në parim të përkthehet në vendimarrje të kuvendit të Shqipërisë. Të njëjtin arsye tim ai udha edhe deputetëve demokratë që mblodhin në seli me të cilët do të konsultohen mbi përmbajtjen e paktit dhe hapa në vijim, por jo i gjithë grupi duket i bindur. Pas përplasjeve të Bledion Albatit me Tritan Shehun, të mërkurën listës së kritikëve i është bashkuar edhe Ervin Saljani. Qëndrimi i tij është se PD-ja nuk ka arritur asnjë fitore në atë që mori. Vendosin në pikpyetje gjithçka që ne kemi thënë të kaluar. Ne kemi vetëm një kërkesë dhe nuk kemi marrë asgjë. Kërkesa për komisionet hetimore, se nga kushtetuta buron, që i kemi marrë me ligjin e ri të Ramës 2. Kemi çuar në gjykatë kushtetuese ligjin për komisionet hetimore si antikushtetues. Tani unë do të operoj me një ligj që quhet antikushtetues. Hetimi parlamentar do të kryhet në përputhje me kushtetutën e Republikës Shqipërisë dhe në këtë nuk ka asnjë tërheqje nga ana e deputetëve të opozitës. Në reagimin e tij të parë për marrëveshjen, kryeministri Edi Rama, nëse nuk pohoi të ketë një marrëveshje, doli hapur ndaj atyre që ishin kundër tij, Enkelejt Alibeajt. Të gjithë idiotët e dobishëm janë sulur socialeve e kanaleve për të thënë se pas kërkemi gëlltitur ç'kemi thënë dhe po bashkëpunojmë me nongratën. Pse jemi dakord që sipas kornizës së përcaktuar nga gjykata kushtetuese, të miratojmë komisione hetimore brenda kësaj kornize. Vet Alibeaj ju kundërpërgjigj me një herë. Vetëm një idiot i lindur bën sikur nuk e kupton që Rama po bën pazar për reformën zgjedhore. Vetëm një gjë ama duhet pranuar se ka thënë drejt, asgjë nuk ka ndryshuar. Por ndërsa demokratët e Berisha Bardhit vazhdojnë të pengojnë njëri tjetrin, reagimi i parë i kryeministit Rama tregoi se kush është fituesi vërtet i marrëveshjes së të hënës. A nëse ata që do digjnin parlamentin kanë ndëruar mendje dhe duan të rikthehen në punë, ne as nuk i pengojmë dot, as nuk duam t'i pengojmë të reflektojnë. Përkundrazi na vjen mirë që ta bëjnë. Çudi që smësuan dot që Partia Socialiste është gjithnjë tre hapa përpara dhe në fund, të gjitha xhirot bosh përfundojnë po në pikën ku nisin. Tre hapa mbrapa nesh. Alban, doja fillimisht një koment për ty për zhvillimet e sotme, nëse po na dëgjon, patyshim që duket që themi kjo dakordsi për normalizimin apo kthimin në funksionalitet kuvendit, po has sërish në pengesa dhe sërish pengesa është tek opozita,
themi kjo aleanca e re pragmatiste e Sali Berishës. Sigurisht kjo Partinë Demokratike Zyrtare e nxjerr moralisht në pozita më të mira, por faktikisht nga pikpamja e lojës politike nxjerr jashtë loje. Pra është një situatë shahmat për gjithë opozitën. Përse po ndodh kjo sipas teje? Këtë mështrim jemi do tjetë dhe do të përpijë tjetë një këtë mështrim për te, këtë mështrim edhe të përgjishme që bëhet nga Tirana, duke qenë që jetoj dhe jashtë dhe duke qenë që paga shumë politike në shohë për te demagogjisë apo interesit personal, po në shërbim edhe të vëndit. Ne jemi zyrtarisht paktën jemi një republikë parlamentare dhe të gjithë e dim se si funksionon një republikë parlamentare. Një republikë parlamentare është shumica ajo që dikton rregullat e lojës, duke respektuar sigurisht pozicionin e pakisës ose minorancës, e cila në fakt në vetvete duhet të respektojë vetveten dhe duhet të tentojë të kalojë shumicën dhe te kalimi i shumicës bëhet në zgjedhjet e përgjithshme. Unë mendoj që nuk do të kemi asnjë lloj marrëveshje dhe kjo do të ndodhë për dy arsye. Arsye e parë është sepse kjo marrëveshje në vetvete nuk përfaqëson interesat e shqiptarëve, nuk përfaqëson interesat e demokratëve, por përfaqëson interesat e një establishmenti në krizë i cili kërkon me çdo kusht që të jetë faktor politik në vend, edhe pse koha i ka te kaluar këtij establishmenti. Dhe kam këtu faktin që kërkohet të legjitimohet një person në ngradë i delegjitimuar dhe Zoti Rama, duke qenë kryeministri i Shqipërisë, me një bazë në Kuçov, e cila sapo është inauguruar, ai kursisi nuk mund të bëjë legjitimitetin një personi të shpallur të padëshiruar nga lati on kryesor të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Dhe këtë përgjigje e tha shumë qartë Rama në deklaratën e tij bërë në version online. Për sa i përket faktit Zotit Bardhi, unë e kam cilësuar dhe vazhdoj ta konsideroj që fatkeqësisht Shqipëria ka imituar e modelin më të gabuar të Italisë dhe ka imituar pikërisht modelin politik. Unë e kam konsideruar Bardhin një androti në miniatur i cili nuk ka mbështetje dhe popularitet. E kava në gjashprit. Nuk ka mbështetje dhe popularitet, nuk është i lider, po që me mekanizma... Jo të jesh nga pikpamja fizike, po më kujtua ajo deklarata e famë, Malbaço non c'era. Edhe deklarata sot e Bardhit që ishte, palët po punojnë, nuk ka marrëveshje, po palët po punojnë. Po ka një problem shumë të madhe, ka një dallim shumë të madhe mes Andreotit dhe Zotit Bardhit. Sigurisht. Së pari, partia që ai profesonte ishte partia më e rëndësishme në Itali dhe që dominonte politikën italiane. Dhe kjo partia e Andreotit ishte investimi drejt për drejt i amerikanëve. Pra, sot lëvizja ose ajo që mund të quhet rithemelimi bashkuar katror, rithemelimi integruar, po ta quajmë si të duam, e para nuk është partia më e fortë në vend që t'i garantoj një fitore burokratike Zotit Bardhi. E dyta, Zoti Bardhi ka shkuar me një grupim politik i cili nuk i ka fare punë të mirë me amerikanët. Pra, Zoti Bardhi kërkon që bëhet një Andreoti, por në kushtet jo të barabarta me Andreotin dhe prandaj unë mendoj që është një aventurë politike e tij, e cila nuk do ta sjellë asnjë lloj suksesi, përkundrazi, një politikan i ri i cili pozicionohet në një moment gabuar dhe një vend gabuar, siç është rasti konkret i themelimit këto momente. Dhe tjera, imaginata dhe kërkesat e vërtetat të rithemelimit, si pas mendimit tim, nuk kanë bënd fare me realitetin për cilat dhe për sfidat për cilat për malë Shqipëria, por janë kërkesat që kanë prapa vi dhe hapa mbrapa në mënyrën e konceptuar dhe të bërës politike shqiptare, sepse dhe iluzionet e mdhaje dhe nga debati brëshëm që kanë pasur, mendojnë që të përsërisin nasin e Fatos Nanos për ta amnistuar Zotin Berisha politikisht, por ka ndryshuar me fana, sepse sot kemi një SPAC, i cili është një institucion i pavarur, me mbështetje të drejtë për drejtë të amerikanëve dhe nuk ka asnjë lloj marrëveshje, dhe sikur të doj Rama që ta amnistoj Berishën, e vetë amnistia e Berishës është procesi gjyqësor përballë me drejtësi dhe prezumimi pafajësisë. Nuk besoj se do ketë një sukses në këtë drejtim.
Sukses tjetër aventuresk që kërkojnë ata është që Berisha të hiqet nga Nongrada, edhe për këtë përsëri, edhe nëse do të donte Rama nuk ka kompetenca që ta bëjë një gjë të tillë. Kjo marrëveshje në fakt ka një të vërtetë brapa që këto dua të marrin Partinë Demokratike ose vulën ose përfaqësimin zyrtar të Partisë Demokratike, duke tentuar që të vendosin në lojë si thosh mekanizmat e një marrëveshje të vjetër, nëse do të ndodhte kjo, nuk është një marrëveshje re, por do të ishte një përsëritje e një marrëveshje të 2008-s, e cila në fakt nuk ka qenë në funksion të interesave të qytetarëve, por sot kemi një Ram i cili është shumë më i fortë se i 2008-s dhe në një republikë parlamentare Rama as nuk ka frikë për këtë dhe as nuk ka nevojë për këtë. Pra politikisht Rama nuk ka asnjë lloj arsye që të ulet në kompromis me një grupim politik i cili ka probleme thelbësore në dialektikën e saj, nga revolucioni i përhershëm në revolucion i konfuzuar, nga mosbindjet civile që besoj kanë edhe gabimin e konceptit të mosbindjes civile, pastaj kalojnë në mosbindje qytetare. Unë kam konsideruar mosbindje politike, po, kemi një grupim politik i cili ka humbur realitetin dhe kontaktin me elektoratin edhe me shqiptarët, por që kërkon me çdo kusht në mënyrë të dëshpëruar të jetë një faktor politik në një Shqipëri të 2024-s dhe në projeksionin e 2025-s. Po, faleminderit Alban, besoj ishte le të themi një përmbledhje me cilën unë isha pothuajse 100% dakord. Megjithatë, kemi një zhvillim të fundit. Sali Berisha nga balkoni ka reaguar, besoj që kolegët e mi e kanë bërë gati. Unë ne zakonisht nuk merremi, por është për të marrë kësaj radhe pasi reagimi flet diçka. Berisha mundohet në këtë reagim të jetë ashpër ndaj kryeministit Rama. I them Ramës sot Berisha se opozita nuk e praktikon kurrë kuvendin, askush nuk shpëton nga komisionet hetimore. Okej. Okay. Këto ditë parlament është bërë dialog në mënyrë që të drejtat e opozitës respektohen, pra Berisha pranon që është bërë dialog me Edi Ramën, këtë krye kriminal, krye i dut me Gonigallin etj etj. Dua të sqaroj dhe ju dhe çdo shqiptar thot doktori se opozita nuk është ajo që ka shkëtitur drejt kushtetuese as vetë as dikujt tjetër, është Edi Rama që nuk pranon të respektojë kushtetutën. Në këtë rrethana, ai ka vetëm një qëllim dhe ky qëllim është që opozita të bojkotojë parlamentin, sot njeriu i cili mban autorsinë e bojkotit të opozitës në vitin 2019 nga parlamenti dhe pastaj nga zgjedhjet. Mirë, po unë i them sot Edi Ramës, sot Berisha këtu para jush, se opozita nuk e përmend, se opozita nuk braktis parlamentin, por opozita do të bëjë çdo gjë për drejtën e saj kushtetuese në parlament, pra dhe Edi Rama ti që ke frikë nga dhe të merr nga komisionet hetimore, nuk ka forcë në botë të shpëton prej tyre, le të vi kush do të në mbrojtjen tënde, e ka akoma fiksimin me Blinken, ti do të përfundosh para këtyre komisioneve sepse ke vjedhur këtë komb, këtë vend, sa shkusht të jetë një sëri thot Berisha. Ajo që nuk thot Sali Berisha frok, është asin fjalë për reformën zgjedhore. Pra, që këtu duket që Berisha është personi që e ka dashur më shumë se gjithë këtë gjë që ka ndodhur dje në temin në koridoret e kuvendit. Apo, me që filluam me Berishën, Berisha realisht deri më sonte ka pritur tek balkoni ku ndodhet, ka pritur çfarë do sjell marrveshja. Po e quajmë marrveshja, ata s'e kanë quajtur marrveshje. Le të themi edhe një gjë që mos harro, një gjë tjetër gjithashtu që si e shikoj unë është që në këtë moment kur krisjet brenda rithemelimit dhe grupit Bardhi janë thelluar, duke si Berisha del me vrap mbrojtë dhe thotë, ok, ka bekimin tim. Kështu që derisa ka bekimin tim, askush mos flasim më. Besoj se disa prej deputetëve të Berishës që shkonin tek balkoni çdo natë, si më thënë ishin të devotshëm të tij, tashi nuk ndodhen më aty. Do të thënë ai ka parë se pjesa e besnike e tij po tkurret. Tkurret, po çahet, po dobësohet. Pikpytja e Berishës është tani... Pak në po të besosh medias në debatin e djeshme që është bërë në atë mbledhjen e famshme, Tritan Shehu pasi është përleshur me Nalbatin, i është kthyer flamur nokës dhe i ka thënë po ti pse nuk më mbron. Po pikërisht kjo është se ai tani dyshon edhe tek edhe tek banko, dyshon tek të gjithë. Është në momente që realisht nuk do të mund të merrej në një lloj analize për të kuptuar çfarë po ndodh tani në politikën shqiptare ose në politikën e opozitës.
Për mua Berisha tani është jashtë loja, është jashtë psikologjisë, është jashtë mendimit, është i friksuar, nga gjitha gjërat, por është i friksuar edhe se në një moment mund ta lënë pa bosh edhe pjesën poshtë balkonit. Po ti hedhim një sy pak a shumë. Momentit... Pra e toni që kjo lëvizje e Bardhit është diversive në vetvete? Bardhi ishte detyruar ta bëj këtë gjë për të thënë vërtetën. Bardhi ndodhet, jo vetëm Bardhi, por gjithë Partia Demokratike ndodhen para dilemës çfarë të bëjmë tani që s'kemi çfarë bëjmë. Do me thënë, e tër dilema kjo është. E gjithë Partia Demokratike është çfarë të bëjmë tani që s'kemi ç'bëjmë fare. Dhe praktikisht Bardhi është fenomeni politik në Shqipëri që i ka prishur tëra marrëdhëniet. Është produkti një marrëveshje, ju e dini se po të mos ishte bërë ministër në marrëveshjen Basha Rama 2017. Çdo ishte asgjë sot se sigurisht që qenit ministri i dha kredite. Është një njeri që është shkëputur nga Partia Demokratike Zyrtare. Është një njeri që e ka sulmuar keqas deri dhe familjarisht Berishën. Është një njeri që i ka dhënë shpresë Departamentit Shtetit se ne do bëjmë një opozit si që kërkon demokracia ose si thua State Department e tjerë tjerë. Është një njëri që ka sharë dhe ka hedhur malkime ndaj majorancës e tjerë. Gjë që kjo nuk hynë shumë në punë. Kështu që vetë Bardhi jo si diversant, por si një fenomen që ka ngarkesat të disa miqve atje, ka ngarkesat disa militantëve të vetë atje, e të vetëm oazë ku gjenë ka oazin e majorancës, të vetëm të shërbej në majorancë. Ai me përmendimin tim, ai po mendon se në këtë mënyrë... Pa i përponi që i shërben e Tiranës? Shërben në majorancë, jo se i shërben personalisht, ose i shërben majorancës si majorancë, po bën punë. Jemi në një moment, politika shqiptare është në një moment që as Bardhi dhe as kusht jetër atje nuk mund të bëjnë më kryengritje. Nuk mund të djegin më parlamentin, mbaroja histori, këta bojkotuan, sa i që një bojkot, dhe këta bojkotuan në kohën kër nuk i duheshin majorancës. Dhe erdhen në punët e majorancës në kohën kër duheshin, tani duhen. Gjatë kohës që ata më disin zjarë e tjere tjere, kër bojkotonin, majorancës kështë nevoj, i bëri gjitha ligjet, i bëri shpit e shpejt, i bëri pa asë një loj diskutimi, dhe vjen në momenti kur tani duen për disa nga qështet, në është një marveshje e përbashkët, po janë disa qështet gjyqësore, ligjore, të cilat e për cilat ka nevoj jëth jeshtë majoranca, po ka nevoj punët e shtetit. Mos arrem një gjë, që përgjithsisht njërëzit që flasin për këtë situatë, jëth jeshtë për këtë situatë, për dhe për opozitë dhe për politikën, harrojnë se në qëfar sfondi ndodhimi. Ndodhimi në një sfond që bota po thotë se jemi të rezikuar, ndodhimi në një sfond... Jemi situatë ku edhe këshu kosë për mua betë, Vladimir Putin që do të ditë për mund luftën për të amore. Edhe kotë ku. Edhe në i latë për mund luftën për të amore. Si të qofë nuk është pak. Qështë normal, e? Jemi dhe në një moment kur jemi caktuar si strategi... Si, më falni, po si miqë më të mirë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ose ta temi pak më pak mënyrë më brutale, jemi vinë e partë dhe i frontë të potencial luftë. Pikërisht, kështu që e tëra gjykohet. Tani do të duroj Amerika, do të duroj situatët, do të duroj Balkanit, do të duroj Bashkimi Europian, që tani të bëhen sa zhurma dhe sa qitje me tankës edhe me këshu, me fishekzare në parlament. Kjo është shëmtuar, shëmtuat një alat i Amerikës, shëmtuat një alat i përëndimit, nuk mund të ndodhë. Do të thotë që është detyruar, jo thjeshtë si grupë, dhe Bardhi e di shumë mirë, që nuk mund mos mbaj do të përgjithsinë e majorancës, sepse Berisha do e amarë ata deputetet që të cilit i ka fajkojnë të ti, por ai do të luaj përgjithsinë e tij, do të luaj rolin e tij, do të luaj, si thua, kredibilitetin e tij si deputet. Të njëjtën gjë do bëjë edhe grupi tjetër i partisë zyrtare. Ajo që të bevason dhe nga reagimi Berishës është konfirmimi që ai bën Brisida, temi krizës madhe të besimi që ka vetë brënda këtë grupim i cilin teori duhet ishte i bashkuar, i cilin teori duhet imponante, dhe temi agent në opozitë, i cilin teori duhet bënte aji rolin e faktorizimit dhe tulljes përbal me Edi Rama. Dhe ja gojme asë 24 orë më pas, kur krizën vetë e konfirmon se Ali Berisha me këtë thire që unë të thua janë kufitet dëshpërimit,
për ta ruajtur unitetin e këtij grupi që sapo është formuar? Unë them që Berisha është dinak, nuk e ka, nuk është, nuk e quaj si thirrje dëshpëruese. Unë them, unë vjen keq, mendoj ndryshe nga Froku, sepse idealizoi politikën shqiptare. Unë mendoj që ka qenë gjithë makiavelizmi Berishës edhe përdorimi i bardit, pikërisht për të faktorizuar. Është hera e parë që kur ka dalën grata, që ndërkombëtarët e konsiderojnë qoftë edhe si problematik, por që dëgjuam amerikanët që përgëzuan, britanikët që përgëzuan, gjermanët përgëzuan, për bashkimin, po, për negociatat. Edhe Osupeja normalisht duhet jetë interesuar që të ketë një dialog për reformën zgjedhore, dhe një reformë, ndërkohë që ne e dimë që kjo marrëveshje e ekzekutoi reformën zgjedhore në sekondë e parë. Që në fillim, sepse nuk janë të dy autorët, e thatë edhe ju që e thatë Albani, janë autorët e pritjes së stabilitetit dhe reformës zgjedhore që niste 1 prill 2008-s. Por i them që në gjithë histori, Berisha nuk ka fare hall të ketë negociata, nuk ka fare hall të arrijet në një marrëveshje, zero, do thjesht të faktorizohet. A është gati ti prish qinese prapë marrëdhënien, thjesht të faktorizohet, a ti pëlqen të jetë kaos, të jetë rrëmuj, pa tjetër, sepse ndryshe ai harrohet, nëse këta pajtohen dhe vazhdojnë parlamenti normalisht dhe ai ngelet i arrestuar në shtëpi, ati nuk i intereson, ai është një person që e gjeneron ekzistencën e tij vetëm nga konfliktet, nga dhuna dhe nga çonin ai dirigjent. Tani do pajtoni, tani do ndani, tani do përleshni. Ai thua që në një moment sektor mund të jetë ai që ta shtyjë sërish. Patjetër, Biles edhe heshtjen e flamur nokos, një nga kamikazët e tij më të egër të parlamentit, të vokshit e tjerë të tjerë, të heshtjes së këtyre ditëve, u më shumë e shoh që ai po manovron një fushahu se si do e drejtoj ky situatën, do të thjesht faktorizoj ndërkombëtarisht, është hera e parë që e mori atë kartë. Kjo fusha shau, ç'a gurë është flamurnoka? Është kali. Okej, Alban, gjithsesi, zoti Rama ka reaguar në fjalës pazar që i është adresuar atij. Mendoni që Rama ka... Biles, më falë, do të qëve të në të shka. Për pazar? Jo, njëri u më ndeshë në këtë histori, më në duket ironike, është Tritan Shell. Po, jam dakord në të. Tritan Shell, më ndeshë me. A, dakord. Êshtë të ijim, për moshën që ka, dhe për përvojë që ka. Biles, unë edhe të rënjën e vrullit të Berishës sot, e lidhë, sepse ai... Jo, realisht e mund përqeho Tritan, Tritan e unë jam këtu, ku e keni për Berishën, që pazar e është këtu? A i ishe shkaku, ime ishe sinqerta, a i vërtet. A i e ti shumi që nuk ishe shkaku komisionet e timore, por rrumuja në parlament është burë për Berishën. Edhe thot tani, si po pajto kemi ne, kur Berishën e kemi... Kur ne bëmë rrumuja për Berishën? Tani, Berisha sot ishe i demoralizuar, pas i u hapet 21 janari. Edhe tani thot, i hapet pazar më i madhë, mbylli... Klubin Partizani, sa tërë filloj shërin parlament, nuk filloj prej komisionet e morë, filloj prej klubit Partizanit, kur u hapë që është ja klubit Partizani, plasi kaosin parlament. Po, po. Tani, sa filloj këtë bëjmë arveshje, i plasi 21 janari. Po, kësa e si t'ja bëjmë tani? Do filloj prapë. Do filloj prapë. I parashikon që do filloj prapë. Pa tjetë, vetë moral s'ka. Alban, Rama reagoj fort të kështë, po besoj edhe me pak cinizëm, kur i cicoj idiota ta që e kanë kuptuar këtë si marveshje me Sali Berishën. Për te asa që ta qupi, që normalisht është e vërtet, fakti që ndërkombëtarët duan një stabilitet në kuptimin e çështjes edhe të imazhit, të vend të Shqipërisë, një vend që është në forefront, pra në ballë të temi të një konflikti sot me Rusinë, për çështjen e Ukrainës, por jo vetëm, që interesi kishte Rama të bënte një negociatë në tillë? Pasi, le të themi, në kraun e majtë të majtës, nuk është se nuk ka patur zëra cilët janë ankuar dhe kanë tonë, okej, kjo të quhet pothuajse si tradhti. Pasi, ti e dinë që Sali Berisha tek temi të e majta e të majtës ka qënë në ngrata prej dekadash, që kërë futi Fatosnanë në Burg. Atëherë, ka një mendim, një opinion, thujse dhe dedifiku megaloman publik në Shqipëri, që ne jemi një ishull i vogël, por gjithë bota rrotullohet rreth nesh, dhe po ashtu ne jemi një ishull i vogël, por edhe një fuqi i baruti. Pra, çfarë dua të them? Duhet kemi parasysh faktin që politika e jashtme dhe situatat ndërkombëtare janë të ndërlidhura ngushtë me politikat dhe proceset e brendshme në vendet cilat janë antare të NATO-s.
Po të bëjmë një analizë shumë thjesht, ne kemi hyrë zyrtarisht në një luftë të dytë të ftohtë, e cila në dallimet parën ku kishte ndarje ideologjike, rrezikon seriozisht që të jetë nxehtë dhe rrezikon që të tekalojë në pretendime territoriale dhe në dhunime të suvereniteteve të vendeve të ndryshme të pavarura. Çfarë do të ndodhë dhe çfarë ndodh kur ne zyrtarisht jemi me një situatë një luftë të ftohtë? Në një situatë një luftë të ftohtë, fuqit kryesore ose vendet kryesore ale ATE nuk janë shumë të interesuar për proceset e mbrojtjes demokratike të vendeve, por kanë vetëm një dallim. Je me ne ose je kundër nesh. Dhe këtë gjë Rama e ka kuptuar shumë mirë dhe problemi më i madh i Ramës nuk mendoj që është politika e mbrojtjes, se politikën e mbrojtjes pothuajse e ka zgjidhur atë problem ai. Mbatje e ka zgjidhur falë edhe një opozite e cila nuk respekton standardin për të konsideruar e tillë. Tani Rama kërkon që tjetë sa më shumë njëri pro-prendimor dhe tjetë sa më shumë njëri pro-europian, më shumë se sa vetë të vëndë të themelusit të bashkimit europian. Në këtë këtë mështrim, mendoj që sfida kryesore e zotit Rama është për kryuar imazhin e një vëndi sa më normal, funksional, demokratik, europian, dhe përpasoj a i kryon rrethana që të mos ketë problematikat të tila ose bojkote të ngjashme me ato që kanë njohur Shqipëria në 30 vite tranzicion. Kjo nuk do të thotë që Rama i ka ftuar ata për bërë një marrëveshje, ata janë shitës me një treg të paftuar, por që kërkojnë shesin me çdo kusht, kështu e kuptojnë marrëveshjen që dua të bëjnë, por sigurisht Rama është interesuar për një vend normal dhe për një vend i cili përgatitet për sfida më të mëdha, sesa për problemet personale të disa liderëve politik, të cilët duhet të kthehen në mënyrë artificiale si interesat të vendit apo si interesat të qytetarëve. Prandaj, unë nuk mendoj që Rama ka kërkuar një marrëveshje. Rama është kryeminist dhe është komod që edhe ti dëgjoj palët cilët kanë pretendime ose mendojnë që po i vendos me një situatë diktature, por unë nuk mendoj që Rama është interesuar thelbësisht për një marrëveshje, sepse në thelb nuk ka dhe nuk mund të ketë një marrëveshje. Sepse edhe bojkotimi që i kanë bërë parlamentit ata dhe kauza për cilën e kanë bërë parlamentit, duke kaluar nga parlamenti tek rruga e lirisë, e delegitimon kërkesën e vërtet të tyre që kanë ata për një proces demokratik dhe për një shtetës së drejtës. Sepse nuk mund pretendosh shtetin e së drejtës kur ti gjithkohë sulmon në mënyrë, nëse mund ta përdorësh këtë mënyrë taleban institucionet e pavarur dhe institucionet e drejtësisë, pra nuk mund të kesh dy standarde. Ti je modeli i të armës demokratike të një vendi, por tjetër kohë ti je ai që sulmon gjithkohë institucionet demokratike të vendit. Pra këto janë në dileme vetvetën dhe kjo vjen për shkak thash, është një në politikë Churchill i thoshte vendimi më i rëndësishëm i një lideri është të dish se kur ka mbaruar epoka jote dhe të dish të largosh me dinjitet. Dhe ky është problemi më i madh që liderët shqiptarë nuk e kuptojnë që vjen një moment nga Zoti, nga natyra, nga konsumimi, nga teprimi, nga abuzivizmi që mbaron epoka e një leadershipi dhe kjo është e vërteta. Pra, problemi më i madh i shqiptarëve nuk është opozita, problemi është që shqiptarët nuk shohin realisht një alternativë ndryshe që kanë kërkuar, kanë shpresuar, kanë menduar, kanë ndruar që nga 90-ta, sidomos nga ndjafta. E drejtë. Po prok një fjali para shkruaj publicitet. Jemi këtu se jemi para publikut, do doja të bëja një sqarim se do doja të thoja me fort bindje dhe me fort këmbgulje se superfuqit, dhe më thënë latë tanë, nuk janë sklavëruse për vendet e vogla, nuk janë tirane për alatët, nuk janë sklavëruse për Shqipërinë dhe për Shqiptare, nuk janë fyse, nuk janë alatët të cilët e përdorin Shqipërinë si një kavje, si që po thuhet. Kjo gjë i duhet prerë rruga sepse jemi në publik, dhe duhet prerë në çfarë lloj mendimi se është mërësisht i dëmshëm për publikun, është mërësisht i dëmshëm për mendimin qytetarë, mërësisht i dëmshëm për orientimin e Shqipërisë. Shqipëria është orientuar drejt perëndimit, është orientuar drejt qytetërimit perëndimor amerikan etj. Etj. Për arsye se vetëm atje ka vendin, se vetëm në Atolanca ndihet mirë, se vetëm në Atolanca përparon, se vetëm në Atolanca bën lirinë dhe demokracinë, se vetëm në Atolanca bën ligjin dhe drejtsinë. Kështu që gjithçka tjetër mund të vijë në dyshim, por kjo që thuhet se alatët e keq përdorin vendin tonë, e tërheqin zvarr, i thonë
të bëj për interesat e veta dhe kryeministri ju shkon mbrapa sepse do sklavroj vendin e vet. Këto janë krejtësisht ju lutem janë shumë papranueshme, jo vetëm papranueshme, po për një qytetar që është duke na dëgjuar, duhet ta mbledh mendjen se kudo që dëgjon gjëra të tilla, dhe se kudo që bëhet një propagandë anti-amerikane, që kudo që bëhet një propagandë pro-islamike, pro-terroriste, etj. Këto janë tërsisht, kuptohet, janë shenjë lirisë, sigurisht, po janë një liri që nuk e përballojnë dot njerëzit që nuk arrin dot të kuptojnë se çfarë është perëndimi për Shqipërinë, dhe çfarë është perëndimi dhe qytetërimi perëndimor për ne. Është një gjë që nuk cënohet, nuk e cënohet për arsye se nuk cënohet interesat e kombit, se është një kombi tër i ngarkuar me këtë pozitivitet që ku po ndodhemi. Aq më pak pastaj të flasish për luftë të ftohtë. Ne jemi në momentet e një aleancave më të shkëlqyera që ka parë kombi shqiptar me alatë tanë. Dhe sigurisht që është veç se një gjë që duhet të përsosim rregullat tona demokratike, duhet të përsosim drejtsinë mbi të gjitha, duhet të përsosim aleancat, se në fund këto janë aleanca përkohshme, fluide, të përhershme, do bëhet parlamenti tjetër, do ketë më të shkulluar, më të edukuar, më të arsimuar, më të dobishëm, etj., por në bazën e gjithçkaje qëndron ligji, qëndron drejtësia, qëndrojnë aleancat me superfuqit dhe qëndrojnë garancitë se në Shqipëri ka demokraci funksional. Okej, okay, mirë, më duhet të shkoj në publicitet dhe do rikthehemi të flasim për po Alban. Se u kuptoj që replika e kishte replikën e kishte me ty. Po, jo, më duket se edhe keq kuptoj Franku. Edhe un kam frikë që të keq kuptoj, edhe un mendoj që të keq kuptoj pak, po ishte mendoj që e keq kuptove pak, se nuk ka ata Albani. Po okej, okay, po Alban. Unë duhet të jepja këtë shpjegimin tim. Do më thënë, ne jemi me një situatë kur tani prioritet kryesor i vendeve të aleancës NATO-s është siguria kombëtare ose siguria ndërkombëtare. Edhe në të gjitha kushtetutat, kur bëjmë fjalë për ekzistencën fizike, juridike dhe të sovranitetit të vendeve anëtare të NATO-s, nuk do të thotë që vihet në pa demokratizimi këtyre vendeve, por dallimi kryesor me lidhjet e këtyre vendeve, sidomos me lidhjet të vendeve të Ballkanit është nëse këto kanë orientim pro-perëndimor dhe nëse këto janë pro-interesave të NATO-s dhe të aleancës. Pra, në këtë vështrim doja thoja dhe arsyet për të cilën nuk kritikohet drama në nivel ndërkombëtar, sepse është lidhje i cili ju përgjigjet interesave të NATO-s në rajonin e Ballkanit dhe më gjerë, por automatikisht nuk mund të vjet diskutim fakti të qenit një shtet demokratik, sepse ndryshe nuk mund të ishte antar i NATO dhe ndryshe nuk mund të qëndroj antar i NATO-s. Pra, të desha të jap Froku që bëri një analizë, ndoshta nuk më kuptoi, nuk e di. Ja, besoj që pati një keq kuptim të vogël pikërisht te kjo analizë e fundit që dite. Ndërkohë, pas pak në rrjetësori. Po Lulzim Basha, ku është? Rikthehemi pas pak. Program në Restori me kolektimi Brisita Gjikondin, Frok Qupin dhe Albandacin nga Italia. Para se të pyes, ose të pyes kush Luzin Basha, desha të pyes Brisita, ti vetë shikon pazar, nota pazare të kësile e Ramës me ata që janë për bal, apo shikon thjesht që pozitat e një personi cili ka gjithë gjërat në vitë, thotë, okej, okay, me që kam gjërat në vitë, ta normalizoj pak edhe kuvendin, aq më tepër që aleatët i kanë pro me. Që ti me sinqert mendova për një pazar afat gjatë, jo afat shkurtër. Rama Bardi këtë tha, është thjeshta marrveshja ta është afat gjatë. Do flasim për ta për një marrveshje që shkon deri në zgjedhjet e ardhshme. Unë mendova në fakt që përgjithësi nga gjithë marrveshjet që ka bërë Rama, po don ka dalë Rama i fituar gjithmonë. Përveç 2008-s. Përveç 2008-s. Unë mendoj, besoj të gjithë jemi dakord, humbëm gjithë. Humbën shqiptarë, po ata në mënyrën e tyre të qenit të pushtetit të tyre vertikal, fituan shumë, e fuqizuan, me mëndësin që kanë. Unë vetë e mendoha si pazar, mendoha që Rama me një grur vriste dy zoqë. Një për para ndërkomtarve në gjante si Nën Tereza që zgjaste dorën edhe toleronte, me gjithse të dy komisionet
janë komisione të shëmtuara pasi një është për sterilizimin, ndërkohë Ilir Beqa është duke jetuar në SPAK. Jo, çka unë e thashë se është ndaluar, janë ndaluar pas ka moral, domethënë, për ta bërë si. Tjetra është për sistemin tim. Do të dyja janë. Nga kush? Se kam përshtymin s'ka moral edhe nga edhe nga kolektive, ë, mendoj. Parlamenti po them. Po po. Mendoj që ai është në proceset i morë për dy apo tre çështje që lidhen me mjekësinë dhe jo vetëm. Kam përshtymin se drejtësia, lëre drejtësinë të flasë. Ti mund të hapësh komisionin ti morë për çështje që më pas përfundojnë në drejtësi. Silenc, më fal, po marr si krahasim. Po marrim në përgojë tani. Po marrim si krahasim vendimin e Strasburgut ditën 20 janarin thoshte që një nga skandalet e Berishës ishte që kur ndërkohë që hetohet dosja e 21 janarit, parlamenti shqiptar në mënyrë skandaloze hapi një komision hetimor për këtë, çka Strasburgu e gjeti të paligjshme të. Po, sepse ai komisioni i morë sigurisht pengoi procesin e real penale. Dhe një gjë bëhet kështu, për sa kohë SPAK-u ka ecur goxha me sterilizimin, është pa sens kjo. Unë e pash që Rama e përdori me dy gura për të hequr si paqësor para ndërkombëtarve, por me mendjen time, pak që gjithmonë më shumë jam mosbesuese sa besuese, më duk sikur ishte një marrëveshje afatgjatë për të arritur ke SPAK-u. Që të cënohet reformën dhe zgjidhni? Po, që nesër pas nesër të bashkohen votat, sepse vetëm Rama nuk arrin dot ta vënë në hyqim, pavarësisht dëshirave të Gjafës, Fatmir Gjafës dhe çka ka të komisionin që filloi ta ngrinte, por ja shkërmoqi Amerika. Mund të gjen ku ka ligje ka dhe shtigje thot populli, mund të gjen stile të ndryshme dhe mendova që afërimi i tij me atë pjesë të opozitës, duke qenë që i bashkon halli që nuk e kanë spakun në hyqim në shumë gjëra, mendova që është afatgjat. Ky ishte ideja që pata unë, që më vjen keq të më rezultoje sakt, është nga ato raste që nuk do doja, por duke qenë që politika shqiptare nuk mbahet për moral, mbahet më shumë për grumbullim njerëzish me interesa personale. Nuk e përjashtoj dot edhe këtë ide. Në fakt, Ulzim Basha, e vetmja gjë që tha Basha, në fakt, para se marrveshja ta rije, ishte që përmes edhe temi zërave ti mediatik, që po të sënohet, jo juve, po të sënohet, mund të sënohet reforma ndërrisi. Nuk di, Albanin e kemi, që shofë që më ka ngrirë në ekran, e kemi Albanin? E kemi Albanin apo jo? Ja, nuk e kemi. Okej. Po jemi, jemi. Ah, ja, Alban. Okej. Alban, ka një humbës, le ta themi, se çdo loj ka fitusit dhe humbësit e vetë. Ka një humbës e cili në fakt nuk është fare pjesë e lojës, që është Ulzim Basha. Tani duhet të bërë një interpretim sui generis për lidhje me filozofitë e leadershipeve dhe të leadershipit. Lider dan kryesisht në dy kategori, në hard power ose në smart power. Dhe kjo ka të bëjë me jetën e tij, me rrugtimin e tij politik. Çdo lider ka drejt të zgjedh metodikën ose stilin e leadershipit të tij. Mendoj që Basha në një realitet tipik Ballkanas ka zgjedhur të bëjë një lider të versionit holandez, por në Shqipëri, dhe të cilin unë e kam konsideruar dhe vazhdoj ta kritikoj dhe ta konsideroj një leadership gabuar. Ai duhet kishte zgjedhur një form hard power, pra unë mendoj që Berisha duhet mundet politikisht dhe të mos ketë shpresë që mos e mund para adresia dhe pasaj tjetë i mundur për balë meje. Unë jam ides që kundërshtari duhet për balët në media, duhet përballet në ide, duhet të përballet në studio. Unë mendoj që shqiptarët më shumë se kur kanë nevojë për mesazhe të qarta dhe për qëndrime të qarta, pavarësisht nga cilin kraj politike vijnë, sidomos demokratët, cilët për shkak të një të qëndrimit të gjatë në opozitë, disa janë të lodhur, disa janë të dëshpëruar, disa e shikojnë veten edhe të përjashtuar nga shumë procese, sepse politika e Shqipërisë ndikon edhe në proceset të tjera social-ekonomike në vend fatkesisht, pra është një burim i shumë gjërave të mira. E vërtet. Zoti Basha ka zgjedhur, nuk e di, ndoshta ka zgjedhur edhe shqiptar gabuar, ka zgjedhur filozofi gabuar, por unë kam qenë ide dhe vazhdoj të kemi ide që demokratët kanë nevojë për një lider i cili e pari jep garanci dhe me akulpa për kaluara, sepse është pjesë e kaluara zoti Basha, nuk vazhdon historia e zoti Basha sot,
por tjetën kohë demokratët kanë nevojë që ai tregoj sinqeritet, por dhe vendosmëri për të qenë një lider i cili duhet ta mund Rama dhe për ta mundur Rama nuk duhet të jesh si Rama, duhet të jesh ndryshe nga Rama, sepse nëse je si Rama, Rama është më i fortë se ti, sepse ka pushtetin dhe ka shumë privilegje të tjera. Ka dhe një dallim tjetër që zoti Çupi dorsa mund të ma konfirmoj, por Partia Demokratike është partia e parë populiste në Shqipëri, e cila është identifikuar vazhdimisht me sheshe dhe me figurën e leadershipit të Berishës dhe nuk ka pasur kohën, bunetin dhe dëshiren që të evoluoj dhe të thejt një strukturë e mirë funksionale politik vendimarse dhe politik përse. Dërsa zoti Rama ka bërë një gjë që shumë pak vende po e bëjnë në Ballkan. Ai ka trashëguar kulturën e partisë së masave, si ishte partia komuniste dikur ose socialiste e lëvushme më vonë, dhe politika dhe partitë politike janë shkesa të mirëfillta, të paktën që nga lufta e ditë botërore dhe sot. Dhe ai ka një investim të jashtëzakonshëm në struktura, në kontakte me njerëzit, edhe patronazhistët, nëse mund të cilësohen gabim ose mund të kritikohen për sa i përket marrjes së të dhënave, por në aspektin se si duhet funksionojë një parti politike, është një ndër mekanizmat më të mirë, sepse një parti që nuk merr feedback në kërkesat e qytetarëve saj, ajo parti nuk mund të jetë as alternativë për të fituar as për ta mbajtur pushtetin. Ndërsa Partia Demokratike asnjë nuk ka pasur struktura serioze, asnjë nuk ka pasur një lidhje serioze me elektoratin, asnjë nuk ka përfaqësuar realisht kauzat e të djathtës dhe problematikat e të djathtës. E djathta është një histori e gjatë në vendin tonë, nuk është një histori që ka vazhduar në vitet 90. Fatkeqësisht e djathta ka të paktën 70 vjet që nuk është alternativë qeverisë në vot, e djathta klasike, ajo që përfaqësonte dikur shtresat e mesme dhe nivelin më të lartë intelektual në vot, para se të vinte Partia Komuniste dhe para se të ndodhte regjimi. Partia Demokratike akoma vazhdon ta konsideroj fitoren nëpërmjet një emri dhe një loge, por tashmë as emri nuk e ka dhe as logo nuk e ka, sepse emri i zoti Berisha është pamundësi për ta ushtruar leadershipin e tij, për shkak të rrethanave që ai ndodhet, ndërsa logoja është një logo e cila ka 2 vjet që sillet lart dhe poshtë për zyra dhe nuk e dim nëse edhe me ta dhëna ka vlerë apo jo. Faktikisht zoti Basha nuk e di, ndoshta e kaluara dhe qëndrimi i kohë gjatë bashkë me Berishën nuk jep mundësinë që të krijojë identitetin e munguar që ndoshta fatkeqësisht nuk pati mundësi që ta krijonte deri në 2021-shit. Megjithatë historia ka treguar që një lider edhe mund të ringrihet, një lider nëse është tashmë plotësisht i shliruar ashtu që siç mendon ai ose pretendon ai, edhe mund ngrihet. Kemi plot raste që partitë nga zera janë ngritur, disa herë ka marrë shembull Gjorgja Meloni, dhe vetja mundësi që Basha të ngrihet është që ai të rikthehet studjeve dhe dialektikave publike dhe të qëndrojë koherencës. Nëse ai ka thënë dhe vazhdon të thotë që trekësh i Bermudës nuk është ardhmë në Shqipëri, duhet të qëndrojë kësaj dhe vetëm me mundësia vetëm që Basha të jetë faktor dhe fitojë koherencë, sepse Gjorgja Meloni në zgjedhjet e parafundit kishte 4%, nuk pranoi të bëjë inçuço, sepse marrveshja me Ramën edhe Berishën quhet tamam termin politik italian inçuço, nuk quhet marrveshja as pazar. Dhe mori votat të mëdhaja në qendrën e djathtë, u bë kryeminist, ndërsa dhe ju imponu gjithë tjerë. Dhe ju imponua gjithë tjerë. Dhe jo, ajo që harron, ajo që harron zoti Basha, po nuk e harrojnë qytetarët, nuk e harrojmë dhe ne, është nëse i futesh trekëndshit Bermudës, njërin e ka pasur baba, tjetrin e ka pasur krushk, tjetrin e ka pasur bashk firmosës një marrëveshje në vitin 2017. Kështu që te trekëndshi Bermudës, dakord, po ai është muke qendra te trekëndshit Bermudës, që nuk mundan tregoj ne te trekëndshit Bermudës. Megjithatë, Frok. Po. Po, dhe kërë të t'i pala, por në politikë edhe në drejtësi ekziston mundësia e pendimit. Nëse një lider mund të pendohet për një proces ose për një të kaluar, ka mundësi të ringrihet, por duhet të rregosh sinqeritet dhe vullnet. Po pra, na thot, po është të rregon që për mundës, po unë kam qënë aty në mes. Ti është kam vendosur që të dalë tani dhe të kërkoj fali, të pendohem. Ka i shumë gjëra, sa që s'ka për qëfar të pendohen për para. Bilesu me ndoj që heshtjen e Bashës në shikoj si skeleti që ka i në sertar. Mjafton kujtëm në një janarin që doli emri ti dije me Berishën, non edhe të dojtë të ndajet, a i zdajet do të nga Berisha. E vërtet, është edhe kjo fatkesisht e vërtet. Unë këtë e mendoj, këshu e kuptoj heshtjen e ti.
që e komplekson e shkuara dhe Berisha i ka shumë skelete në duar. I ka shumë skelete, atëre trime skelete, trime skelete. A i kujton se gjithmonë do ja hedhë për procedurë, trime skelete. Kujton që dhe do mbajte partin, por edhe Berishës do e godas edhe... Në fakt, në këto minuta që ne flasim, Frok, prej besoj unë më shumë se 2 orësh, në selinë e Partisë Demokratike, ato me qera, jo ke shqupi, është mbledhur kryesia e partisë në mungesë zotit Basha, i cili nuk ndodhet në Shqipëri, sërish, me siguri do i dalin një foto aeroportesh së shpejti, dhe të paktën me tre persona me cilët u nga folë antarët kryesisë, më thanë që do shkojnë në atë mbledhje për të kërkuar llogari pikërisht Luizin Bashës për këtë lloj heshtje dhe zhdukje të tij sërish nga skena politike vende. Edhe mund ndodhë, me siguri që mund ndodhë dhe qëfar do nësjel, qëfar do të prodhoj. Dhe gjithë lëvizja e Partisë Demokratike e Demokratëve, ashtu si që përshkruan dhe Albani me saktësia të si një parti rrëmujshme ardhur nga populizmi, e zhdukur në populizm e tjere tjere, dhe praktikisht sot nuk mban as ato kualitete që për cilat thuhet filozofia politike, se cilat janë partit populiste, por asnjëherë nuk kanë prodhuar një gjë të mirë, dhe mund mos prodhojnë asgjë dhe me duke kërkuar llogari bashkë. Pasha ka një problem me që beniset me këtë gjë, ka një problem shumë të madh, sepse ndoshta edhe për të qarë hallin, Basha është i zënë rob në disa nga vet aktet e ti dhe aktet e pararësve të ti. A erdhi në një moment kur mbeti patë që thoni ju baba, por nuk arriti dot të përballoj mungesën e babait, nuk arriti dot të bënte mea culpa para shqiptarëve dhe para kësaj historie të trisht që është krijuar gjatë 30 vjetëve, nuk arriti dot të divorcohet, të ndahet nga lideri i vjetër që me cinë kishte jetur, nuk arriti dot të thotë shiko, unë isha me këtë njeri, dhe këtë njeri, nëse e shikoni, e ka rrugën gjatë për drejtësisë. Për i të pritë se po vjenë. Dhe unë nuk mundet të ri më këtu robi një gjëje të tilë. Robi një krimi, robi një faje, tjerë, më keni sa herë të më kërkoni. E disha mendoj unë ditën që ai e para njëra i duhet e kështë përjashtuar Berishën, sepse në politikë të më vynë me akte. Ai vetëm e pezulloja, no? Leti temi gjëra si që janë, se ndoshta... Kemi qënë shumë të emocionuar e të ditë dhe... Për vërteta është që aje e pezulloj. Po, patit. Nuk e përjashtoj. Patit. E pezulloj. Ase në griju. Po, si është shprej e Berishës, po, në griju Spartak në gjellë. Po, në griju Spartak. Po, me aje sa mund pysu Spartak për në griju. Po. Dhe, gjë, mendoj unë, momentin që aje duhet shëpërtut, me akulpe ati, ndoshta dhe Albanim di gjonë, ndoshta është dakord apo do të shtoj diçka, me akulpe ati, ajo do kishe qënë dita me akulpas. Ditën që ajo do të përjashtonë, dhe se në Berisha do të shiko, unë vërte po e përjashtoj të zotrin, po me të zotrin kam 10 vjetë që di. Dhe e thaj, diçka thaj që kam qenë këtu da, po nuk kam parë gjë, edhe kjo është absurde. Po kam qenë këtu, nuk kam parë gjë, dhe pikërishës nuk kam parë gjë, po i ke dhe unë bashkë me ato. Dhe sot, atë ky do të ishte fillimi i ringritjes ti, pra kur ta qonte dhe vetën e ti të pikat zero, dhe të të ringritje, duke thënë i pari, po unë jam fajtor, unë jam fajtor se kam detur me këto, unë jam fajtor se nuk e ndala këto, unë jam fajtor se e pash dhe bëra sikur nuk e pash, e dëgjova dhe bëra sikur se dëgjova, më urdhroj dhe i zbatova urdhrat e ti. Në këto moment, dalim të ajo pikat zero, të ajo me akulpa e vërtet e sinqert, njerëzit, këtu njerëzit besojnë dhe tonë po, do të ajapin mi shansë të bërë. Se mos arëm një që, Sali Berisha, sigurisht që është një mashtrus spektakular, dhe në vitin 2005 a majë kërkojnë djes, nuk kërkojnë djes për gjënë më të rëndë, për ato 7-8.000 veta apo 10.000 veta që u vranë gjëngjareve diteve 97, edhe më tute, s'ka si jemë të 97, plasim 97, spaku dherë në vitin 2000, që ishën vrasin në numër shumë të lartë. Po spaku kërkoj falje për piramida. Spaku thanë djes, përgjësia e piramidave është e imja. Dhe njerëzit të thanë, prit një sekund, oke, kërkove ndjesë për piramidat, pra e luajti shumë bukur dhe atë deception që shuhet, se në mashtrim duket është qikë pejorative, shqip atë deception. Reflektimin, si reflektim, e shiti shumë mirë, në kushë Basha nuk të asin që t'il. Po kjo është problemi se fatkesia
e bashës është se mendoj se duke ka përcyer një frikë do të shlirohet. Në fakt është ai ka hyrë në shumë frikra dhe tani është i pushtuar nga frikrat. Shiko çfarë përshikon Basha. Basha përshikon në radhë par veprat e tij që realisht janë të dënueshme dhe nga ligji. Po shikon veprat e Berishës, të cilat janë shumë dramatike. Po shikon që po zgjerohet të gjithë fusha e skeqës për të mos thënë e krimit shumë monstruoz që është kryer në ato vit. Për pak ditë, sigurisht, ose dje gjykata e lartë, urdhëroi që s'pak të gjykojnë 21 janarin dhe të marrë të pandehur Sali Berishën, Lulzim Bashën. Zinxhirin komandus, po. Dhe gjithë zinxhirin komandus. Ti heto. Do me thënë, u hap, do me thënë, tjenë në hetim, dhe nga në hetim. Sali Berishë do të që ndodhet në burg, nuk është larg nga i pandehur. Sigur, ai krimi aty është dhe dikush do të përgjigjet për atë. Do të thotë u hap skena e krim, skena e vrasës. Pas ca ditësh do të hap skena e djegës së njerëzve në Gërdes. Pas pak kohësh do të hapet skena e shkatërimit të ekonomisë në vitet 91, 92, 93 etj. Dhe pas pak kohë do të hapet ajo që thoni ju, se këtu janë vrarë njerëz në masë, janë urdhëruar forcat ushtarake, është urdhëruar ushtria e shtetit për të nga baza e Kuçovës, nga baza e Kuçovës, ku sot i përket ruajtjes së paqes, qetësisë së Shqipërisë dhe të rajonit, që është thjesht një gjë e figurshme. Që do thotë se do duhet një jetë të tërë për lulin të jetojë në frikë. A do jetë i guximshëm që në një moment caktuar të flas hapur rob, të paktën me partinë e tij. Përgjigjen e kam rrof sa shqiponjat. Se do i duhet një jetë shumë e gjatë. Po ndjekim pak, Kristin Shollaku i Partisë Demokratike ka bërë një reagim, ka një mesazh në reagimin e tij pas mbledhjes kryesisë. Sa ndjekim pak, ta shohim në ekran. Shollaku thotë pas mbledhjes kryesisë Partisë Demokratike asnjë hap pas. Tani kjo asnjë hap pas ka një kleçk të vogël. Pse e thotë Kërsniku ka asnjë pas. Aty mungon zoti Basha, siç duhet nga fotografia, nëse un, ëh? Po janë në kafene aty. Jo, po ai thot pas mes kryesisë, ku diun tani? Po nuk kanë shkëtet, me qera janë, shpirë me qera. Ja ka zënë shupin doktori. Por ka një zë që qarkullon, i cili thot ndoshta në fund fare poshtë balkonit do të përfundoj dhe zoti Basha bashkë me Bulën. Një fjalë nga ty dhe një fjalë në fund nga Albani. Parashikimi, mund ndodh kjo? Jo, unë mendoj që mund të ri poshtë balkonit vetë në Hollandë, po aty nuk shkon. Nuk mund të vi fare në Shqipëri. Bashkë me Bulën, ha? Po, jo. Kupton se Polika është të dorëzoj Bulën tek Berisha. Pra ta mbylli procesin e... Unë shikoj që edhe kjo mërveshje që bëhet me Ramën është pikërisht për ta relativizuar edhe çështjen e gjykatës, për treguar që tani edhe majoranca e njohë krahun e Berishës. Pra jetoni një mesazh edhe për gjykatën, se mendimin e saj që gjykata nuk ka lidhje me Berisha. Sidomos gjykata e rrethit gjyqësor Tiranë, nuk besoj edhe gjykata e apelit nuk kanë atë. Pra ju parashikoni Bashë ajo vula po tek Berisha. Besoj se po. Alban? Më falë, Basha nuk zhgënjet, pra ndaj ka zgjidhur Berisha. Në politik, never say never, ose maj dire maj, si do mos në politikën shqiptarën, që nuk jam i formë së përë se nuk mund të ketë do një gjë të ngjash për kamët. Por unë mendoj që zoti Basha është i desinuar dhe i detyruar që mos ketë asnjë lloj forme bashkëpunimi me zotin Berisha, sepse zoti Basha ka një ëndër, një frustim personal, e cila është e drejtë dhe legjitime për këto. Dëshira e tij për të qenë kryeminist ose për të qeverisur vendin ose për të qenë shumicë. Unë më shumë do ta konsideroja për të qeverisur vendin, se ndoshta shumicë nuk mund të jetë, por jo gjithmonë shumica të bën në qeverisje të vendit. Kemi plot raste të zotit Ilir Meta që me pak përqindje ka arritur të marrë çfarë të dojë në politikën shqiptare. Por... Pa e ndave, Andreoti është Gazbardi, Kraksi është Lulzim Basha. Kraksi ka qenë një ndër intelektualet më të mëdhej të të majtës europiane dhe një figurë shumë madhështore. Puna është të përfundoj keq. I qëndrova krahasimin tot paradoksal të Andreotit me Gazbardin. Jo, unë Lulzim Bashën
Unë Lulzim Bashën e kam konsideruar nga rithemelimi Jezu Krishti, që sa e që ka një mëkat e ka një Jezu Krishti të kryzuar në kodër dhe gjithka ja thonë që e ka bërë ai dhe gjithka bëhet për të, për jo kraksi. Pra, Lulzim Bashën është Jezu Krishti të përshkutuar dhe përjusifikuar rithemelimin, ose edhe për të larë mëkatet e një periudhe të bashkëqeverisë së bashku dhe në Durrës. Atani ishte mirë ke Ilir Meta. Ishte mirë te Jezu Krishti. Un kam, jo, për ta mbyllur me pak humor bisedën Alban. Ishte mirë ke Meta. Alban. Zoti Basha, Jezu Krishti sigurisht nuk është. Ndoshta është një nga 12 dishepujt. Ndoshta është një nga 12 dishepujt. Po ti e di për kë e kam fjalën. Alban Dazi, faleminderit shumë që si gjithë sot program. Shpresoj dhe besoj të kemi sërish mundësi të jesh në Real Story. Faleminderit Brisita Gjikondin. Faleminderit Frog Show, faleminderit të treve. Shkojmë tek fjala e fundit. Ndërkohë ka patur një zhvillim të rëndësishëm sot pas ditës. Qeveria ka emëruar prefektin e ri të qarkut të Vlorës, ose më sakt rrjedhja dhe ikja e fundit nga partia, rrjedhja e fundit e rëndësishme nga partia e Ilir Metës. Vangel Tavo, minoritar, deputet i suksesshëm, ka fituar dhe atëherë kur socialistët humnin dhe atëherë kur LSI-ja dështonte, Tavo gjithmonë ka arritur të fitoj. Por ai ishte shkëputur prej disa kohësh nga politika, dhe sot është emëruar nga qeveria prefekt i qarkut Vlorës. Pse ka rëndësi kjo dhe pse kjo është një lajm që shkon për te Vlorës, bile dhe për te kufive? Kjo sepse në qarkun e Vlorës ne kemi një bashkje e cila nuk ka një bashkjak, ka një bashkjak në detyrë, ka një bashkjak të zgjedhur, por të dy nuk janë në detyrë. Zoti Goro pritet me gjas shumë shpejt, ndoshta që nesër apo pas nesër të largohet nga zyra që ai e mban, për shkak se Fredi Beleri, cili është zgjedhur nga Himariotë si kryetar bashkie, gjendet në burg tashmë i dënuar për blerje, shitblerje votash. Çfarë mund ndodhi në momentin që Goro, Jorgo Goro, do largohet dhe ta lërë bosh zyrën e kryebashkiakut i marrës, a këtu ku për momentin nuk futet dot Fredi Beleri, kryeministri ka thënë do të presim vendimin e apelit. A mund ta zërë këtë vend, këtë zyrë, prefekti i një qarku, pa të shimë rast e tila ka, ka qënë qarku i Shkodrës, qarku i Kuksit, qarku i Dibrës, ku prefektet kanë zëmë përkosisht dhe më pas dhe kanë kandiduar në vëndet e krye bashkakve ndonjëherë edhe duke fituar. Sigurisht, futja e Vangel Tavos në zyrën ku duhet ishte Fredi Beleri, është një farë sinjali indirekt edhe qetësimi që jep qeveria shqiptare. Por pa të shimë, futja e Tavos në Tavën e Himarës është një tjetër lëvizje e kryeministrit, i cili përballë një fuqie europiane, përballë një vendi që ka në dorë të vërtetë vetëm për integrimin, të luaj dhe të jap shah me mbret. Kjo ishte fjala e fundit për sot. Shihemi nesër në orat 8 deri atëherë nga Sokut Balla, natën e mirë. Nuk do të kemi asnjë lloj marrëveshje, përfaqëson interesat e një establishmenti në krizë, i cili kërkon me çdo kusht që të jetë faktor politik në vend. Për mua Berisha tani është jashtë loja, është jashtë psikologjisë, është i friksuar nga gjitha gjërat, por është i friksuar edhe se në një moment mund ta lënë pa bosh edhe pjesën poshtë balkonit. Them që Berisha është dinak, nuk e ka, nuk e quaj si thirrje dëshpëruese. U mendoj që ka qenë gjithë makiavelizmi Berishës edhe përdorimi i bardhit, pikërisht për të faktorizuar. Unë e kam konsideruar bardhin një androti në miniatur, i cili nuk ka mbështetje dhe popularitet, nuk është i lider. Bardhi ndodhet, jo vetëm bardhi, por gjithë partia demokratike ndodhen para dilemës, çfarë të bëjmë tani që s'kemi çfarë bëjmë. Zoti Bardhi ka shkuar me një grupim politik i cili nuk i ka fare punë me amerikanët. Politika shqiptare është në një moment që as Bardhi dhe as kusht tjetër atje nuk mund të bëjnë më kryengritje. Nuk mund të djegin më parlamentin, mbaroj ajo, mbaroj histori. Nëse këta pajtohen dhe vazhdojnë parlamentin normalisht dhe ai ngelet i arrestuar në shtëpi, ati nuk i intereson, ai është një person që e gjeneron ekzistencën e tij vetëm nga konfliktet, nga dhuna dhe nga të qenit ai dirigjent.